5 persona në Shqipëri, apo e thënë ndryshe 20% e popullsisë janë të moshës mbi 65 vjeç e lartë. Të dhënat e censit treguan se personat e moshuar në Shqipëri janë rritur me afro 10% nga censi i 2011-s dhe me 13% nga ai i 2001. Kjo plakje e popullsisë tregohet edhe me rritjen e moshës mesatare e cila ka rritur në 42.5 vjeç nga 35 që ishte në censin e 2011-s. Për ekspertët, rritja e popullsisë së plakur do të ndikojë tek investimet, punësimi si dhe skema e pensioneve. Në të ardhmen do kemi gjithmonë më tepër pensionistë dhe gjithmonë më pak njerëz për të futur në tregun e punës. Efekti direkt është te skema pensione, nga ana tjetër skema ishte një skemë që ishte në vështirësi. Në këtë situatë ku numri pensionistëve apo numri over 65 po rritet gjithmonë e më tepër, mund të rishikohen vitet kur dilet në pension, që kjo normalisht ka efekte përsëri të tjera negative dhe të futja të rinjve në tregun e punës. Po ashtu, investimet e bizneseve do të reflektohen me rritje të kostos së shërbimit, pasi mungon forca produktive e punonjësve. Rritje pagave mos shoqëruar me një rritje të produktivitetit bën në vështirësi bizneset private dhe rrit gjithmonë e më tepër koston e shërbimit. Gjirokastra është qarku me numrin më të lartë të popullsisë së moshuar në krahasim me të rinjtë.